Ta heqim njëshin, apo jo? Dyja. Po të dyja me të futme. Po plus, në, a ka pas një veprim që kam parë tjerët dhe se pas kam parë unë që gjithë të tjerët janë kanë ndryshuar. Ja, e kanë Jo. interpretu gabim. A ka ndonjë gjë tjetër që ti e mendon dhe se ke shpreh? Ti si do, tjetë. Jo, o ti që budalla fare ti. Une? Unë jam budalla? Unë po them, Unë jam budalla. kthe përgjigje me Unë jam- sinqeritet. Jo, pra. Jo, super. Është më mirë jo, apo jo? Jo, është më mirë, çfarë është? Se unë du ta kuptoj çfarë është. Po si është më mirë për ty? Pse mendon ti? Jo, pra. Po pra, po unë s'du të jetë si dua unë, dua të jetë si është, si është. Ashtu pra është. Okej. Si do ti është? Okej. A qa është ky? Ha, mi ti që e ke kuptu ti qa jam unë. Pyetja po, ime unë lozi tjetër që është. tash me këtë pjesën. Po kuptohet se qa është përgjigja, po na bë kot Ti tash. loz, me kë loz? Me kë po loz? Me këto? Tani më me ty Shpifit e këtu. këtyre. Po le më Aha, shpifit e me di mua. këta, me ty me Po këtu. mi pra, tash puna është mos me loz, Shpifit- u ule mos jaru. Pa, ja, me unë po luj. Po unë bëj shaka, luj. jo po luj, po bëj shaka thu. Dëgjoj. Mirë, po bëj shaka, bëj shaka, shaka. shaka, nuk po luaj. Pyetja tjetër është. Lojën e bëj me këta, unë nuk e bëj me ty. Okej. Lojën e bëj me këta, nuk e bëj me ty. E mora kam thënë vesh. 100 herë. Edhe unë e kam Nëse ndjerë. nëse është Po një më person. lindë drejta kur dëgjon gjithë këto gjëra. Po atë punë do bëjnë nëse Po të kanë më shtu lindë dhe drejta gjëra. të të pyes. Futesh dyshime. Po pse futesh dyshime? Nëse futesh dyshime. Okej, mora një përgjigje. Pyetja ime është, Tjetër.